Bashkimi Evropian dhe njëheru ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të përmbushin obligimet e tyre që rrjedhin nga marrëveshja për rrugën normalizimit. Një thirrje të tillë ka bërë zëdhënësi Petër Stano në një deklaratë për media. Duke rikapituluar procesin e dialogut Kosovë-Serbi, Stano ka theksuar se etiketimi i Projektstatutit Evropian si thjesht një non-paper shpërfill ftesën e Këshillit të Bashkimit Evropian për të vazhduar mbi këtë bazë dhe vonon më tej perspektivën e krijimit të tij, derisa ka shprehur keqardhje që një vit pas palët miratuan dokumentin në parim, nuk u bë asnjë përparim në krijimin e tij në përputhje me draft-statutin Evropian. Në vitin 2013, Kosova nënshkroi marrëveshjen e Brukselit e cila u ratifikua nga kuvendi Kosovës me shumicë prej 2/3. 11 vjet më vonë, Kosova ende nuk i ka ndërmarr hapat e nevojshëm drejt krijimit të saj dhe për këtë arsye po dështon në përmbushjen e detyrimit të saj të qartë sipas ligjit ndërkombëtar, i cili më pas u përsërit në marrëveshjet e 2015 2023, ka thënë Stano. Sipas tij, në bazë të marrëveshjeve përkatëse të dialogut 2013-2015, statuti për themelimin e asociacionit duhet të hartohet dhe të diskutohet në dialog. Çdo propozim duhet të diskutohet me Serbinë dhe ndërmjetësuesin e BE-s dhe të jetë në përputhje me marrëveshjet e vitit 2013 dhe 2015. Kjo gjithashtu do të thotë se qeveria e Kosovës nuk mund të hartojë statutin jashtë dialogut. Qeveria nuk mund të heqë dorë nga përgjegjësitë e saj në kuadër të dialogut apo t'ua delegojë ato komunave me shumicë serbe të Kosovës, ka theksuar tutje Stano.